ky baner që i uron mirë se ardhje bashkat detarve. U vendos herët në mëngjes para dyrëve të kuvendit të Kosovës. Edhe këtë vit, organi më i lartë ligjvënës në vend, hapi dyrët për qytetarët që jetojnë në diaspor. E interesimi i bashkat detarve për të par nga afër ambientet e legislativit ishte goxha i madhë. Ma dje, të rinë që jetojnë jashtë vendit, thonë se dëshirojnë të kontribuojnë për Kosovën, prandaj edhe dëshira për ta vizituar kuvendin ishte mjaft e madhe. Sepse jam student të përcjellë i kuvendin e Kosovës, si i përcjellë zhvillimit që bën këtu, edhe ajo që kam aspirata për të ardhmen për të kthyer me kontribuim vendin tim, është një ndër arsye sepse mendoj se duhet të kontribuoj edhe në aspektin shëndetësor, duke po që jam student i mjekësisë, po ashtu edhe në aspektin politik, mendoj që më i tregu vlerat e mia. Disa të tjerë erdhën bashkë me familje, ku pritën nga deputetët e partisë në pushtet. Erdhëm me bëm një vizitë vogël, shumë mirë. Neve ma shumë të nështu në barë dhe vendosja me full drejten, isha Allah krejt dhe vot rafsht të dhe krejt bota. Por më me një të zisha thëmë, që nëse mirë, mirë amo, jem pak si më thonën, si ta shprej ashtu, pas na që shumë nga jashtë për shemë, kishme da vetë në punë. Punë që të punohet për shumë. Ndërkohë, ligjvënësit që pritën mysafir nga diaspora, thanë se ata janë aktiv në jetën politike në Kosovë. Interesimi tyre, zakonisht, po flasë për i vitët kaluara, për shkak se sëtë veç është heret, kishtë të bëndë shumë edhe për ligjit, e si do mas për ligjin për reformën zgjedhore, për cilin ata ishin shumë të interesuar, e kësaj radhe me knasi do të komunikojmë se e kemi përfunduat ligj, pra tani e të tje, mënyra e votimit për bashkëdhetarë do tjetë shumë ma lehtësuar, shumë ma e thjeshtëzuar. Aktiviteti tradicional bashkëdhetarët në kuvend do të jetë i hapur për 2 ditë me radhë nga ora 8 deri në 16:00. Ministri punëve të